Liria dhe bashorti i saj të dy pensionist përballen çdo muaj me vështirësi financiare. 20% nga të ardhurat mujore, ato i shpenzojnë për medikamente, pasi barnat e ofruara falas nga shteti nuk ju bëjnë efekt. Diabet, me tension, me yndyrnat, me gjitha, që të them. Ilaçet, i merrni falas apo me... Ilaçet, për shembull, ca i marim falas, ca i marim i blejmë se nuk bëjnë. I blejmë për diabetin, i blej. Pse i blen? U a jep mjeku me rimbursim? Na jep, po nuk më bëjnë efekt. Ka marrë mjekim të shtrejnë, ta më kupto. Nuk më bon. Fishat s'na japin fare. Marim në rimbursim për yndyrnat. Marim, e marë, po nuk më bëjnë efekt. Po më ripo një soja e që bëjnë analizën. Që këshu e blej 12.000 lek. 70.000 lek gjdo muaj nga të ardhurat e tyre shkojnë vetëm për ilaçe. 2-450.000 lek marim. Logaret hiqi, ilaçet, gjonat. Logaret mu, do shumë, unë nuk mili lek, bi fjallë me desh me shku me pi kafe më në i shok, nuk e kom. E kom pas majti 30.000 lek, që dhe atës pa majtë do të mom. Liria ka punuar vetë si infermjere 25 vite, dhe sot tregon se çmimet e ilaçeve që ajo përdor rriten çdo ditë. A janë të shtrejnëta ilaçet? Vallaj të shtrejnëta janë. Me pension nuk del. Po çmimet të rriten me dita ditës, që fol, rriten me çdo gjosh rritë. Por si ky çift pensionistësh ka shumë, të gjendur përpara alternativave mjekësore të paefektshme, zgjedhjen që ilaçet t'i blejnë. Këtë muaj i marrin, edhe këtë ilaçe që i marrin sa ç'bëjnë ilaçet. I merr falas si gjitha. Ja, e falë. Ka ilaç që marr. Kam për zemrën që marr me. Vetëm njerëz. Është për stomakun. Vetëm atë e blejnë. Ilaçe të tëra me lek i kam bërë, tër jetën me lek i kam bërë. 38.000, 20.000, 50.000, kështu tërë shumë shtrinta. Po s'kem gjbem. Një pjesë i marë falas, tërat me lek. Ankesat e pensionistëve nuk ndalen vetëm tek blerja ilaçeve, por edhe tek mungesa e shërbimit mjekësor në kohë. Vuaj nga sytë, për shembull, i kam blerë vetëm me lek të mija. Pse? I kam blerë vetëm me lek të mija, sepse ka shumë burokraci. Dokumenta pas dokumentash, ajë sa të themunë edhe operacionin që bërnet aty në Nën Tereza, mos të themë 6 muaj, po 5 muaj duhet të zvarrit që të arrish deri atje ku do t'i. Më ka dhënë më recetë për kombana lida, gjitha, edhe jam për kuronare me datë 8 maj. 8 maj? 8 maj më kalonë, gjithë 8 maj unë vdesë. Të gjendur në këto situata, shpesh të moshuarit ju drejtohen spitaleve private për të marrë shërbim sa më të shpejt, edhe pse kundrejt faturave të kripura për xhepat e tyre.